13 shkurti viti 2019 ishte dit fatale për 51 pasagjerët në autobusin e dur motursit, i cili qarkullonte në relacion shkup gostivar. Mua të ditë në orën 7.10 autobusi u përmbys në autostradën të tovë shkup a vërfshatit Laskarts. Autobusi humbi kontrolin dhe ra në humner, pasi theu gardin mbrojtës në autostrad, 16.10 pasager humbën jetën, kurse 35 prej tyre morën lëndimet të rënda. Në kujtim të të tëndjereve dhe në shenj solidariteti me familjet të tyre kryetari komunës së gostivarit Arben Taravari dhe bashkëshortja e ti vendosën lule në vedin aksidentit. Taravari nuk shpreson që kjo ras do të kete epilog të drejt, sepse njerës nga pushteti janë pjesë e kompanis që akuzohet. Vohibrit një režim ima, razvërska za sudski sluqajevi, ka dhe shto se ukradinit 10 kebap që nja ili voh pazar nështoj ukradin o ili... е дадено поткуп од 1000 денари, 2000, 3000 денари. Таму има судска разрешница веднаш, меѓутоа за вакви случаеви посебно каде што э, има сомнеш дека собственици на компанији, поти, э, собственици на тие компанији се и делот партиите кои се на власт, а овде се сомнева дека меѓу собствениците односно може да се акционери и некои членови на, на, на ДУИ. i toa vit një qlenovin a nema da ima razreshnica, do dhe ka një sesmeni vlast. Qytetar marshua nga pagesa rrugore në Gostivar deri në sheshin e qytetit për kujtimin e përjetëshëm të të viktimave. Nisma ka rjedhur nga disa klube sportive me qëllim që të përcillet me sash deri të pjesmarësit dhe personat përgjegjës për sigurin në trafik, të ketë nërgjegje më të madhe dhe të respektoj ligjet. Me këtë marsh duham të sensibilizem gjithë në komunikacion, edhe t'ju dërgojmë mesazh institucioneve kompetente që të marrin masa që trageditë të këtilla mos ndodhin edhe një herë në të ardhmen. Dy vjetë pas aksidentit e ndë po zxatë procesi gjysur në të cilin janë të akuzuar 6 persona dhe ndë vazhdo në përsaktimi i përgjeqësis dhe rethanave që quan deri në këtë tragedi. Të akuzuar janë pronari i durmotursit, durmish Beluli, personi përgjegjës për transportin në kompani Remzimiftari, dhe shoferi autobusit Manuel Trifunovski, si dhe tre të punsuarit të tjerë në stacionin për kontrol teknik. Tre të parët nëngarkohen për vepra të rënda kundër sigurisë njerëzve dhe pasigurisë në trafik, ndërsa të tjerët për bashkëpunim në veprën e njëjtë. Procesi gjysor u thqyqet në gjukatën themelore penale në shkup dhe është në procedur dëshmuese, muajnë jashtë shëmprita të hyjë në fazën përfundimtare.